Në Prishtinë, autoritetet thanë se muajt e fundit nuk është regjistruar asnjë rast i ri i përfshirjes së qytetarëve të Kosovës në luftrat në lindjen e mesme, por sipas ministrit të punëve të brendshme në zonat e konfliktit ndodhen ende 70 luftëtarë në Kosovë, si dhe 38 gra e 27 fëmijë. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. Ministri i Brendshëm i Kosovës Tatë Martin se aktualisht 70 luftëtarë nga Kosova ndodhen në Siri dhe Irak, dhe po aq gra e fëmijë ndodhen në zonat e konflikteve në lindjen e mesme. Gjatë një raportimi në Komisionin Parlamentar për punë të brendshme, siguri dhe mbishqyrjen e forcave të sigurisë së Kosovës, ministri Skënder Hyseni tha se deri tash 314 qytetarë të Kosovës kanë qenë në luftat në lindjen e mesme. Sot, sipas shënimeve tona, në Siri dhe Irak janë 70 luftëtarë aktiv. Fatkesisht, janë po ashtu edhe 38 individ të gjimisë femërore dhe 27 fëmijë në zonën e konfliktit. Janë 57 shtetas të Republikës të Kosovës, të cilët janë shpallur, janë deklaruar të vdekur. Kosova është përballur që në vitin 2012 me rastet e para të shkuarës së qytetarëve të saj në Siri. Fillimisht ata u ishin bashkuar forcave opozitare që luftonin për rrëzimin e regjimit të presidentit sirian Bashar al-Assad, por më vonë shumica e tyre u bashkuan me organizatën si al-Nusra apo edhe grupi quajtur Shteti Islamik i Irakut dhe Siris. Sipas autoriteteve, mosha mesatare e personave të radikalizuar sillet nga 18 deri në 27 vjet. Që nga viti 2018, policia e Kosovës ka zhvilluar hetime për 199 persona, janë arrestuar 102 syresh dhe deri tash janë dënuar 34 veta. Ministri Hyseni tha se kohët e fundit nuk janë shënuar raste të shkurit qytetarëve të Kosovës në zonat e luftës dhe Kosova ka shënuar përparim të ndjeshëm. Dhe sot kemi një situatë që fletë për një gjendje nën kontrol për asa është e mundshme të çështjes dhe fenomenit të radikalizmit dhe ekstremizmit dëmshëm. Po e theksoj për atë sa është e mundshme, sepse gjithnjë duhet të mbajnë në rezervë faktin që ekstremizmi i dhunshëm, terrorizmi janë fenomene shumë tinzare. Por ai të rroqi vëmendjen në shqetësimin për mundësinë e përhapjes së radikalizmit në përburgjet e Kosovës nga të dënuarit për terrorizëm dhe se sipas tij po bën plane serioze që të dënuarit të reintegrohen dhe jo të radikalizojnë të burgosit e të tjerë. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.